Edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi nga kryegjyshata botërore e Bektashinve ka uruar festën e Sultan Ovruzit, por në urimin e saj Kryemadhi nuk ka harruar pa përmendur edhe mesazhet politike. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ishte sot në selin e kryegjyshatës botërore të Bektashive për të uruar Sultan Ovruzin. Në një kohë që vendi ndodhet në një krizë politike, zonja Kryemadhi përveç urimeve zgjodhi të japë edhe mesazhe të qarta. Sipas saj, opozita në djegjen e mandateve tregoi dashurinë për kombin. Ajo nuk nguroi të japë një tjetër mesazh kryeministrit Rama se opozita nuk do të ndalet, kur tha se pranvera nuk mund të ndalet nëse shkelet një lule. Për ne politikanët dhe nëpërmjet nesh edhe informoni dhe qytetarët. Mesazhi ishte më shumë i thjeshtë, sot është 22 marsi, është dita e Sultan Ovruzit, por në fakt është dita e demokracisë njerëzore. Sepse Abaz Aliu luftoi për demokraci njerëzore, ashtu si kurse edhe në 22 mars, u vendos shumë kohë më përpara pluralizmi politik dhe demokracia në Shqipëri. Kështu që në këtë ditë kaq të bukur pranvere, ku çelin lulet pafundësisht, mund ta shkelësh dhe ta prishësh një lule, por nuk mund ta kthesh dot mbrapsht pranverën. Kështu që në këtë ditë kaq të mrekullueshme, në këtë ditë të ringjalljes të shumë vlerave, unë uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e Sultan Ovruzit. Bektashive më shumë nga të gjithë, sepse ata janë që festojnë dhe që e gëzojnë, por dhe të gjithë shqiptarët. Në lidhje me thirrjen e Papamondit që politika të përmbahet e të jetë më i qetë, Kryemadhi shtoi se opozita e tregoi dashurinë për kombin me ndjekjen e mandateve. Dashuria për kombin është djegja mandateve që bëri opozita, sepse ajo tregoi ndarjen përfundimtare të çdo pazari dhe djegja mandateve vendosi kornizat dhe shinat e dialogut. Nëpërmjet djegjes mandateve, opozita tregoi edhe një herë mundësinë që gjërat duhet të vënë edhe një herë në shinat dhe në shtratin kushtetues. Tashmë, dhe diçka tjetër mund të them, përsa i përket bektashizmit, Abaz Aliu u vra nga Jeziti dhe Mavia, të cilët në betejën e Qerbelas.